Në mënyrë solemne është përuruar sot Qendra e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë, një projekt i përbashkët i Ministrisë së Inovacionit dhe Komunës së Ferizajt, i cili do të hyjë në punë materializimit të ideve të rinjve në fushën e inovacionit dhe zhvillimit teknologjik. Folësit me këtë rast e kanë vlerësuar si institucion që gërshëton dijen me tregun e punës. Madje kreu i Ferizajt Agim Aliu ka vënë duke se qendra hap mundësi për të rinjt për dijen e tyre dhe idetë që mund t'i bartin ata. Ka shtuar se kjo qendër rekapitulon parimin e tij qeverisës që politika të jetë në shërbim të qytetarëve. Jeni ju që me vendosmëri qytetit tonë i sëllët një artë mbushur dhe veprash publike që ndër dekada do të rrojnë për të qenë sot e gjithmonë një tërgim suksesi e strehë një pritëse e talentëve. Zotimi im për themelimin e qendrës inovacionit dhe ndërmarrësisë rikapitulon parimin tim qeverisës që politika gjithmonë të jetë në shërbim të qytetarëve pa lajka e zotime boshe, por me forcë të argumentit e vetdije vendimarrëse të trasojmë shtigjet e së ardhmes sonë të afërt. Pajisjet dhe gjithë teknologjia e prezentuar sot është aty në pritje të duarve dhe mendjeve të inovatorve që fuqishëm të tërkasin në derën e tregut global të cilin kush më mirë se teknologjia mund të bëjë. Ferizaj tashme ka një atres të rejë zhvillimi me energjin që poqon në çdo kënd të horizonteve të ndryshme të përparimit. Për krye në kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, e ardhmja e Ferizaj dhe e vendit lidhet me ndërmarrësinë me të rinjt dhe përkushtimin institucional për të përkrahur ata. Sipas tij, Kosova në këtë aspekt e ka një të ardhme të cilën do ta lakmojnë edhe vendet tjera. Korientohen drejt për drejt gjëra cilat i qenë, cilat i mërqenë. Ato janë ndërmarrësia, është zhvillimi ekonomik, janë resurset umane, janë resurset natyrore, cilat i kemi të jashtëzakonshme, cilat janë mirë burim i pashtetshëm potencial i zhvillimit dhe transformimit dhe modernizimit të shtetit tonë pavarë e sovran. Kosova ka perspektivë, Kosova ka mundësi të jetë një nga vendet më të zhvilluara në Ballkan. Ne për 10 vite të shtetë kemi arritur ta tregojmë këtë me gjithë aksionat që shihet sot. Kosova për asë nuk i merë lakmi asë një vendit Balkanit për ndimur edhe Balkanit të përre. Po, ne imanën lakmi vendet që ka të në zhvilluar asë Zvistra e Gjermania. Por për të arritur dhe retu, ne duhet të zhvilluar në cilat këto resurse cilat i kemi. Kjo është një nga rëzhvija të pse, zbashkë edhe në Ministrin e Inovacionit Besim Beqe. Po, zotin një aktilar, jemi të orientuar në resurse cilat e në rilija. Ajë sektori i vetë ku mundet mas shumë t'i mu zhvillu Kosova, që se kemë parasysh e dhëna statistikore të vitit kaluar, e kemi profit, e kemi suficit, pikrish proletarin e cilë e sektorin e shërbimit, cilë lidhët pikrish me këto inovacionin, me tri tonë. Kjo është i potencial i jashtëzakonshëm, dhe jam shumë i sigur se do t'ja arrinë. Në anën tjetër edhe Ministri i Inovacionit Besim Beçaj ka vlerësuar rëndësinë që ka kjo qendër, ka sjellur nevojën për materializimin e ideve, duke thënë se të rinjt janë mbartës të programeve të teknologjisë, të cilat resurset humane i bëjnë të kërkueshme jo vetëm këtu, por edhe jashtë vendit. Ti ndërtohet duke zhvilluar kapacitetin njerëzor në Kosovë, dhe duke mësuar rinjt tonë të punojnë në Kosovë, për ndërmarrjen ndërkombëtare, me kostot e Kosovës, por me çmime të shitjes të cilat do të jenë evropiane. Kjo është logjika të cilën ne duhet të ndërtojmë të gjithë së bashku, dhe unë besoj fuqishëm, ndoshta është goxha utopike në start, por besoj fuqishëm që ne do të jemi qendër rajonale për shëndrimin e teknologjisë informative në funksion zhvillimit ekonomik, dhe me qendër që kemi sot këtu, do të krijojmë një rrezatim sakt, konkret, të cilën do të marrin parasysh të gjitha ndërmarrjet e mëdha botërore. Në botë sot, zhvillimi është duke shkuar në mënyrë rapide në sektorin e shfrytëzimit të teknologjisë informative në funksion të rritjes ekonomike dhe të mirëqenies shtetërore. Dhe rinia jonë, dua të them dhe kupton shumë herë, por po përsëris. Është duke lëvizur shumë më shpejt se institucioni. Është dinamizuar me sugjerimet dhe vizionin e kryetarit Veseli veprimi institucional i Kosovës, sepse ne jemi duke bërë ligje, jemi duke bërë strategji për inovacion, jemi duke tentuar rregullimin e financimit të këtyre sektoreve. Pra me punë në tema, gjëra të cilat janë të fuqishme.
Në inaugurimin e kësaj qendre morën pjesë edhe përfaqësues të institucioneve tjera, u tha se qendra do të jetë në dispozicion të gjithë atyre që synojnë ta provojnë veten në fushën e dijes.